Në vijim të veprimeve të kryrë nga strukturat të drejtorisë vendore të policisë shkodrë në bashkëpunim me forcen operacionale të posaçme drejtorisë vendore të policisë shkodrë Shkodrës dhe Prokurorinë e Rrethit Gjyqësor shkodrë, është bërë mundur zbare e ngjarjes identifikimi, lokalizimi dhe kapja, si dhe arrestimi i shtetasit Kristian Kroni, 31 vjeqë, banues në lagjën Mark Lula të Shkodrës. Nga veprimet të para hetimore dyshohet se ngjarja ka ndodhur për motivet të dopta. Shtetësi Kristian materialet janë referuar prokurorisë pranë gjykatës së shkallës së parë Shkodër për veprimet më të tësha për veprat penale, vrasje me dashje, mbetur në tentativë dhe mbajtje pa leje armëve të zjarrit.